manual për një udhëtar ishtar në Afrikë, libra artistik, aparat fotografik, regjistrues, bloqe shënimesh, disa pako ilaçe, pamja para udhëtimit e tryezës së reporterit polak Richard Kapuscinskit, nga më të rëndësishmit lëvrues të zhanrit në gazetarinë botërore përgjatë shekullit të 20. Provë është udhëtime me Herodotin në vitit 2004 në Shqip nga sot, i përkthyer nga Astrid Beqiraj, rrëfim e udhëtimi nga civilizimet e Azisë dhe Afrikës, në daljet e para jashtë kufirit të reporterit, korrespondent i agjensisë polake të lajmeve. Among the reasons of the success of Kapuscinski, në mesin e arsyeve të suksesit të krimtarisë së Richard Kapuscinski, duhen përmendur prania e empatisë, bagazhi i përjetimeve dramatike të kohëve të fëmijërisë, e ka lejuar shkrimtarin të ndërndjejë situatat e njerëzve, për të cilët mjerimi dhe dhuna, mungesa e të drejtave elementare është përditshmëri, për ulej para kujdo njeriu, pavarësisht rëndësisë së tij, pozicionit shoqëror apo kushteve të jetesës. U mësonte nga ana tjetër njerëzve respektin që duhet të kishim për diversitetin kulturor, për veten thoshte se ishte përkthyes i kulturave. Afrika që vjen në këtë libër është vetëm një fragment midis përshkrimit real dhe imagjinatës i ekspeditave 6-vjeçare që Kapuscinski pati si dëshmitar i fundit të kolonializmit dhe erës së re të mbetësisë afrikane që sollën revolucionet. Por ai ka preferuar ta shkruaj këtë libër duke patur një bashkulltar të racës vet, por 2500 vjet më herët me Herodotin. Nuk është se ka përshkruar të njëjtin itinerar, po Herodotin e ka mbajtur gjithmonë në krah për të shpjeguar botën. Botën e atërshme në optikën e Herodotit me interpretimet dhe reflektimet e ditëve të sotme. Fotografitë e gazetarit, perifrazimet e veprës së tij të gjerë në 5 dekada, i japin në këtë ekspozitë një vështrim të thjeshtuar të metodës së tij të perceptimit dhe përcjelljes së botës dhe gjendjes njerëzore. Por nëse do të vinë në këtë ekspozitë studentë të gazetarisë dhe gazetarët vet, do gjejnë rëndësinë që ka pasur libri dhe dija në zanatin e Richard Kapuscinskit. Rezultati i ekspeditave në anën tjetër të Azisë në vendet e Bashkimit Sovjetik ishte libri Kirgizi Spret nga Kali, një libër 140 faqe për të cilin thoshte se i është dashur të lexoj 14.000 faqe manualesh historik dhe fetar të atij rajoni. Artin e reportazhit politik, po aq edhe të letërsisë së tij mbi natyrën e diktaturave në vendet e botës së tretë, e gjen në dy librat e tjerë shqip, respektivisht Imperium dhe Perandori, përkthyer nga Beqiraj e që kanë kaluar pa jehon tek lexuesi. Reporteri punon me parimin e baterisë. Karikohet, mbledh, përthith në vetvete gjithë këtë realitet. Akumulon material në këto momente, prandaj nuk ka kohë të shkruaj, sepse udhëtimi është kohë mjaft e dhyr. Situata e udhëtimit është tepër e vlefshme për t'u përshkruar.